Në vim të operacioneve që ka ndërmarë operatori shpërndarjes së energjisë elektrike, pinësat e elektricistëve sot nuk kanë kursyer as kopshtin e fëmijëve në qytetin e Fushazit dhe qendrën kulturore të fëmijëve, duke e quar në 6 numrin e kontratave që janë shkëputur bashkisë së Fushazit. Ndërprerja e energjisë në kopsht pritet të pasohet me disa vështërsi, ku më kryesoria është shkaktuar që sot mungesa e ngrohjes si pasojë e mos funksionimit të kaldajes. Sot në mëngjes është bërë shputja e energjisë elektrike dhe si pasoj e shputjes e energjisë elektrike, kaldaja pasi është bërë në funksion, është totalisht jashtë funksionit dhe temperaturat në kopsht janë mjaftë ulta. Dhe për këtë arsye, kopshti rrezikon edhe në mbylljen e tij. Për kreun e bashkisë së Fusharzit, aksionet që po lënë dita ditës pa energji institucionet në varësi të kësaj bashkie, janë vijim i revanshit politik. Alfred Qafa vion të konsideroj energjin e faturuar si abuzive nga ana operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike. Revanshi politik që po i bëhet bashkisë Fusharz, vazhdon dhe në ditën e sotën, pasi sot ne jemi përballur me shkputjen e energjisë elektrike të një institucion që është mediat për qytetin tonë, që është kopshti i fëmijëve, për cilën ne nuk mund them që jemi shumë korrekt me pagesën e energjisë elektrike, por aktualisht sot është data 27 dhe me datën 24 ne duke qenë se me 2 ditë para lajmërim në është shkputur energji elektrike, në një kohë që institucioni OSHE nuk pret as datën e fundit që është pagesa në thesar apo datën e fundit për prerjen e faturës energjisë elektrike dhe përballë kësaj situate unë do të kërkosha që punojësit të tregohen pak më të vëmendshëm dhe pak më të përgjegjshëm në veprimet e tyre arbitrare. Pasi disa nga veprimet arbitrare janë dhe unë dua ta theksoj, pasi në audiovizive drejtori i OSHE-s theksoi se Bashkia Fusharës është me një debi rreth 31 milion lekë të vjetra, në një kohë që me shkresën e datës 18.10.2014, po nga drejtori i OSHE-s është kjo debia që pretendon drejtori që i ka Bashkia Fusharës. Dhe jo ajo që e shprehi me gojë dhe me figurë, është 13 milion lekë. Në një kohë që në mënyrë arbitrare, të bëjmë një krahasim vetëm me një nga kontratat e kësaj fature këtu që drejtori pretendon që i kemi detyrimin ne. Në mënyrë arbitrare, ja ku është një faturë këtu që është 2014, gusht 2014, 3400 lek të vjetra, dhe vazhdojmë në muajnë shtator, kalojmë një shumë tjetër e cila është 14 milion lek, mund të shikoni dhe vetë, për cilën unë nuk e kuptoj, do të thonë, që kash në mënyrë arbitrare, të prejnë të fatura dhe pastaj të ndëshkojemi ne, të ndëshkojnë të gjithë qytetarët për cilin ne kemi të pa mundur që t'ju shërbejmë. Në rastin konkret, si pas pretendimeve të drejtorit, theksohet që në bashkinë Fusharës është një muaj i maj i 2012-ës është i papaguar dhe mbart një shumë prej 3 milion lekë të vjetra, për cilin unë tu kam faturën që është paguar së bashku me urdhën xhirimi që është 73.500 lekë të vjetra, 73.500 lekë të vjetra, si dhe fatura aktuale që vjen në 2014-ën sipas drejtorit ose shpërndarje, na vjen që për muajin maj të 2012-ës ne që kemi debi 4 milion lekë. Tani ne jemi njohur në mënyrë flagrante me këtë faturë. Dhe pasojat e kësaj fature na shkaktojnë që ne të jemi pa energji elektrike. Edhe një herë do t'i bëj apel drejtuar të OSHE-s, ndali revanshin që po i bëhet Bashkisë Fusharës, është një revansh politik, pasi Bashkia Fusharës është e gatshme që t'i përgjigjet sipas procedurave, sipas pagesës që ne na takojnë. Po jo në këtë mënyrë arbitrare, duke qenë se faji mund ta kenë punojësit e kësaj kompanie dhe drejturi thjesht aty me një tramë lapsit aty në zyrë, mendon që bashkia është debitor dhe na ban nëpërjen energjisë elektrike. Situata ka krijuar një ngërrë që çdo ditë po thellohet, kjo për shkak dhe të vendosmërisë së OSHE për të mos rilidhur energjinë deri në likuidimin e detyrimeve,
ndërkohë që bashkia nga ana tjetër e konsideron këtë detyrim si faturim abuziv.